мандат ДПР, që në 4 vitet e mandatit të rritë Sotir Haqit, ne duhet të rikthejmë për Korçën aeroportin. Sot që flasim, kemi një kantier, kemi një kantier në Kukës. Aeroporti i Kukësit është në ndërtim. Me aeroportin e Vlorës kemi hasur disa probleme me palën tjetër, megjithatë kemi avancuar dhe me pa diskutim do të fillojmë ndërtimin. Jemi në proces për të hapur rrugën për aeroportin e Sarandës dhe në Korçë, ku uleshin avionët e vegjël në vitin 1924 dhe ku ka një fluks turistësh që rritet, është e domosdoshme që të bëhen të paktën dy gjëra. E para, një zonë e re turistike dimërore për skit, sepse mundësit janë fantastike. Korça e ka pasur zonën e skive për shumë vite, kur bëheshin gara skish, bëheshin onë Voskopoj, onë Shishtavec, dhe një zonë turistike e klasit lartë për Korçën, ka ardhur koha që të dërtohet, dhe kështu edhe një aeroport i vogël turistik plotëson kornizën e këtij qyteti, që përfundimisht është përvijuar si një qytet i një turizmi qytetar. Dhe nga ana tjetër, duke qenë se është dhe Elisa deputete e qarkut Korçës, i ka ardhur koha dhe stadiumit Skënderbeut. Kështu që në këto 4 vitet mandatit Sotir Haqit, me siguri, ne do të mbështesim ridërtimin e stadiumit Skënderbeut, së bashku me pishinën që Korça ka pasur më parë, për ta kompletuar përfundimisht parkun olimpik dhe për ta kthyer dhe atë në një zonë ku shtohen arsyet për ta vizituar Korçën, shtohen arsyet për të bërë turizëm në Korçë dhe sigurisht shtohen edhe mundësit për të pasur edhe skuadra të huaja që vinë edhe stërviten këtu.